Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka thënë gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, duke u ndalur kështu tek taksa e re pronës për të cilën ka patur jo pak polemika. Ministri Ahmetaj tha se në këtë projekt do të përjashtohen banesat sociale, pensionistët që jetojnë vetëm, strukturat akomoduese me status special. Do të ndjekim këtë deklaratë. Unë besoj që vetë aplikimit taksës nga qeveritë vendore ka për të sjellë të ardhura të konsiderueshme në buxhetet e tyre. Tashmë të gjitha ato ardhura do janë shtesë sepse me ligjin e financave vendore ne kemi kufizuar veten për të mos e reduktuar transfertën në 1% të GDP-s, që do të thotë që çdo cent që do të marrim plus do të shkojë në favor të qeverive lokale. Kjo taksë e afron akoma më shumë qeverinë vendore me komunitetin, me komunitetet nëse duam, se sigurisht që brenda kategorive ka komunitete të ndryshme. Një nga ato veprime që është bërë përpara një muaji është detyrimi që tani pushteti vendor në bazë të urdhrit të Ministrit të Financave ka për të shlyer detyrimet e prapambetura me skedjul të vendosur nga ta. Në qoftë se ata do të refuzojnë të vendosin një skedjul pagese për detyrimet e prapambetura, dhe po autonomia, thatë ju, pa tjetër, e respektuar, po jo në kurisë të qytetarve. Jo në kurisë të qytetarve. Borgji për 100 milion dolarës që ka në kurisë pushtetet vendore, nuk mund të jetë borgjë në kurisë të qytetarve.